Nxënësit e viteve të para dhe të dyta në shkollën e re të Kënetës në Durrës protestojnë për kushtet ku janë duke zhvilluar mësimin. Një pjesë e këtyre nxënësve kanë folur nga brenda rrethimit të shkollës për mungesën e kushteve të mësimdhënies, numrin e pakët të mësuesve si dhe për statusin e shkollës, e cila nuk ka marrë emërtimin akoma si shkollë bashkuar, duke qenë se aty zhvillojnë mësim nxënës të arsimit 9-vjeçar dhe atij të mesëm. Janë që protestojmë janë katër arsye. E arsyeja e parë është në shkollën tonë nuk njihet vula e shkollës. Pra atëherë kjo është një arsye tepër themelore për shkollën, pasi të bësh 3 vjet gjimnastë dhe mos të njihet, është krim, normalisht. Është jashtëligjshme. Pastaj problemi tjetër kryesor për ne është edhe mësuesit. Janë 3 vite të dyta, 3 vite të treta dhe 2 vite të para janë 8 klasa gjithsej. I thon 6 orë dhe janë 5 mësues. Ndërkohë disa nxënës të tjerë ngrejnë pretendime për nivelin e ulës shkencor të mësuesve të tyre, duke përmendur si të tillë mësuesen e anglishtes. Do të përshtoj këtu mësuesen e anglishtes, e cila nuk e di, është jashtë normave, ngado jashtë çdo standardi, për sa i përket mësimdhënies, ajo nuk bën asgjë tjetër përveç se rri aty në fund klasës ose në fillim dhe vazhdon gjer telefonin, mund edhe të lyhet në klasë, pastaj ushtrimi i dhunës, ato kapjet janë shumë të forta. Për këtë kërkojmë largimin patjetër të asaj mësuese. Burime nga Drejtoria Arsimore Rajonale në Durrës kanë bërë të ditur se rasti i kësaj shkolle po shqyrtohet dhe se do të ketë një zgjidhje të shpejtë të problemeve që kanë ngritur nxënësit dhe komuniteti i prindërve.